Negociatat për njërën pushim në Liban do të vijojnë edhe pse ofensiva ushtarake e Izraelit kundër Hezbollahut nuk do të ndalet. Kështu u shpreh kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu, pakor pasi e bëri të qartë se lufta kundër milicisë armatosur në kufirin e vet verjor do të vijonte me fuqi të plotë. Zyra e kryeministrit publikoi një deklaratë gjatë së premtes, ku siç thotë dëshiron të sqaroj disa pika mbi ato që i quajti keq raportime lidhur me iniciativën e paqes së propozuar nga SBA dhe aleatët. Në të thuhet se Izraeli ndan qëllimet e iniciativës që do t'i mundsonte qytetarëve të shpërngulur rikthimin në shtëpitë e veta. Propozimi për një armpushim 21 ditor që u mbështet nga një blok prej 12 vendesh, përfshirë SBA-n, Francën dhe Britaninë, fillimisht u prit me optimizëm, por shpresat u zbeun kur Netanyahu shprehu qëndrimin e tij të vendosur. Politika ime është e qartë, do të vazhdojmë të godasim Hezbollahun me fuqi të plotë dhe nuk do të ndalemi. Izraeli vazhdon sulmet kundër pozicioneve të Hamasit në jug të Libanit dhe luginën e Bekas, e sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë sejntes shkaktoi të paktën 92 viktima. Hezbollah konfirmoi se një sulm ajror ndaj një bloku apartamentesh në jug të Beirutit kishte vrarë kreun e njësisë së dronëve Muhammad Surur. Sakaq milicia armatosur lëshoi 10 raketa në drejtim të qytetit Kiryat Ata dhe 80 të tilla kundër qytetit të Safed në veri të Izraelit. Mbi 90.000 njerëz janë shpërngulur në Liban që prej së hënës, përveç mbi 100.000 të tjerëve që ishin zhvendosur më herët. Pasi u takua me homologët britanik dhe australian në Londër, sekretari i mbrojtjes në SBA Lloyd Austin paralajmëroi se ajo mes Izraelit dhe Hezbollahut rrezikonte të kthehej në një luftë të plotë, por se një zgjidhje diplomatike ishte ende e mundur.